Islami në përmjet haditheve 3 Mirësia Tjetësh si kur të shohësh Allahun Si pas trasmetimi të e buhurerës, i dërguar i Allahut pa që e qofën bë të ka thënë Mirësi është rosh si robi Allahut si kur të shohësh atë Sepse edhe pse ti nuk e shea atë a i të shetë ty. Si pas trasmetimit të kuvejfe i bën jeman, i dërguar i Allahot pa që a qofën të ka thënë. Mos u bëni karakter dobet e të thoni, nëse njerëzit në bën mirë edhe ne u bën mirë, nëse në bën për drejtësi edhe ne u bën për drejtësi. Por mësoni që kur njerëzit t'ju bën mirë, tu aktheni me të mirë, dhe kur t'ju bëjnë keq, ju të mos u bëni pa drejtësi. Si pas Sehel i bën mua dhe i bën e nesit, i cili trasmeton nga baba i ti, i dërguari i Allahut ka thënë. Virtyti më i lartë është të vazhdosh t'i mbash lidhjet me të afërmit që i ka shkëputur lidhjet me ty. A ti që nuk t'i jep, t'i japësh, dhe ta falësh atë që të flet keq. Si pas të rësmetimit të shedat i bën eusit, pe i kamberi pa që a qofën bi të ka thënë, Allahu në gjdo punë ka urdhëruar mirësin. Rëfen Omeri Një dit të kësë ndodhësha pran dërguarit të Allahut u para dikush. Robët i kishtet bardha si bora, flokët zeza si abanozi, dhe nuk i vije rendo një shenjë u thtimi. Vëqë kësaj, me snesh, as kush nuk e njikhte. U ullë pranë të dërguar i Allahut, i afroj dhe i mbështeti gjonjët pran gjonjëve të ti, dhe duart i vendosim bi kofshët e ti e i tha. O Muhammed, më të rego për islamin. I dërguar i Allahut tha. Islami është të dëshmosh se nuk ka zot tjetër veç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguari i Tij. Të falësh namazin, të japësh zakatin, të agjerosh muajin e Ramazanit dhe nëse ke mundësi të kryesh haxhin. Pas këtyre fjalëve vizitori tha: the të vërtetën. Ne u habitëm me të sepse edhe shtron të pyetje edhe i konfirmon të vetë. Pastaj i tha, më shpjegu për imanin, besimin. I dërguari ju përgjigj kështu. Besimi është të besosh Allahun, me lekët e ti, librat, pejkamberet, jetën e amshuar dhe kaderin me të mirat dhe të këqijet. Njeri u e konfirmoj duke i thënë, The të vërtetën, dhe vëzhdoj, më shpjego i hsanin, mirësin. I dërguari i tha, mirësia është ti bëhesh roba lahot si kur të shohësh atë, sepse edhe pse ti nuk e shea atë, a i të shetë ty. Pas kësaj, kur njëri u i tha, më trego për kiametin, pe i kamberi pa që e qofë në bitë e ju përgjigjë i pëtëri nuk di më shumë se pëtësi. Atëre vizitori i tha, më të rego shenjat e ti, i dërguari i përmendi këto në vijim. Kur të shohësh shërbëtoren të pjellë zëtërin e saj, dhe barin të këmë zbathur, të zhveshur, e të varfur të garojnë në ngritjen e ndërtesave të lartë. Pastaj vizitori i ku. Pas pak i dërguar i Allahut pa që e qofë mbi të, më pyeti nëse e njoha apo jo pëvecin. Kur ju përgjigja se atë e din më smiri Allahu dhe i dërguar i ti, a i më tha, a i ishte Gjibrili, erdi të mësoj fenë të uaj. I dërguar i shpaljes, Gjibrili këtë her kishte ardhur me pamje njerëzore dhe duke e pyetur të dërguarin fisnik, në fakt të bënde që parimet themelore të islamit të rokeshin më mirë. Se pari kërkoj të mëson të parimet themelore të të qenit musliman, pas taj pyeti për kushtet e besimit dhe mori për gjigjet që në fakt i priste. E rëndësishme ishte edhe se si duhet veproj njeriu në përmbushje në dëtyrave dhe të dhenë, pra dhe pyeti se që është mirësia. Mirësia, i hësan, nënkupton në të njohjen dhe përmbushjen në mënyrën më të mirë të asaj që duhet bërë, ba mirësin dhe i tjetrit, robrin dhe i Allahut dhe kryerin e gjdo dhe tyre në mënyrën më të mirë, duke i dhe në rëndësin e duhur, si gjduhet dhe denjësisht që një punë e kryer të arri nivelin e mirësisë, duhet që njeriu së pari të jetë i vetëdijshëm për atë të që bën, dhe ta bëjë atë në mënyrën më të duhur e më të mirë. Edhe fjala e Aliut se vlera e njeriu matet me mirësinë e tij në vepra, vënë në dukje njeriu i cili edhe vetes edhe punëve që bën, u arrit të vlerën me anë të sjelljeve kuptimplota, të matura e të bukura që do të shfaqë. Nga ana tjetër u tha edhe se mirësia ka kuptimin e sinqeritetit në vepra dhe të mbikëqyrjes së njerëzve prej Allahut. Koncepti i ihsanit, mirësis, që përmendet në hadithin e Gjibrilit, në një trasmetim tjetër shprehet me fjalet. Ti druhesh Allahut si kur të shihja të, dhe kjo vetëm e konfirmon këtë qasi. Si pas kësaj, mirësi është kur njëri u ndihet se Allahu e she dhe janë djekve primet të kësa i përmbush dhe tyrën e ti si robë. Ata që kësisojve projnë me mirësi, do të bartin djesin se Allahu në gjdo moment më she, ti gjithë shka që bëj, di dhe atë që më përshkon zemrën. Disa prej njerëzve i kryen obligimet e tyre vetëm për të hequr qafe për gjeqësin, kurse ata që vërtet e kanë arritur nivelin e mirësis, për gjdo gje që bëjnë i janë shumë të vedishëm se Allahu i madrishëm i sheja ata dhe i kanë në vëzhgimin e ti dhe me këtë vedije me sinceritetin më të madh, i kryen obligimet të tyre. Në shumë a kuranore si, a i është me ju ku do që të gjendeni, a i shëj gjithë shka që bëni, a nuk e di se Allahu di gjithë shka në qije e në tokë, po ashtu vjetë në duke nevoja për t'ju në nështruar në mënyrë të vedishme Allahu të madrishem, i cili është informuar për gjithë gjë dhe të shmitari gjithë shka që ndodhë ku do dhe kur do edhe i dërguar i Allahut, duke e përkufizuar mirësin me fjalët, ti bëhe shërob Allahut si kur të shosh atë, sepse edhe pse ti nuk e shë atë, a i të shë ty, vë në duke po të njëtë nevoj. Kështu mirësia i e mjëriut me ndim të holë dhe në djeshëmërit lartë, a jo e dëlirëson njëriun, e pastron dhe i e pjekurin e ndjenjës e të qenit gjithë një në pranit të zotit bën që përmes sinqeritetit dhe përkushtimit të gjitha punët të kryhen në formën më të mirë. A i që ka përsosur gjdo gjë që ka kryuar, ju dha formë dhe formën tuaj e bëri më të bukurën. Kryu më i mirë. A mund të këtë gjukatës më të mirë se Allahu për ata që besojnë bindëshëm? Për dyshim, Allahu ka përgatitur risk të markulueshëm për të. Në këto ajete, në përmjet konceptit të mirësi së vjet në dukje, se Allahu është kryuës si më i mëj mrekulluëshëm, reguluës të jetë bujarë e bëmirës nda i robërve të ti. Kurse në ajetin, bëju mirë të tjerve ashtu si të ka bërë mirë Allahu ty, besimtarit të sinqert i kërkohet që ashtu si që me mirësi Allahu nda i robërve të ti, edhe ata të kthejnë me mirësi, sepse A ka shpërblim tjetër për të mirën, veç të mirës? Në kuranin familart, ata që veprojnë me mirësi, ihsan, quhen muhsin edhe disati pare të këtyre njerëzve për si më poshtë. Këtu janë vargje të librit plodur të si, udhërëfyës dhe mëshirë për punë mirët, që kryen namazin, japin zekatin dhe besojnë binqëm në jetën tjetër ta janë uvzuar nga zoti i tyre dhe vetëm këta janë të shpëtuar. Të cilët japin lëmosh edhe kur janë në mirqenje, edhe kur janë në vështirësi, e mboshtin zëmrimin dhe uafalin fajet njerëzve. Allahu i doba mirësi. Pra ta që kur bëjnë veprat të tërpshme ose i bëjnë dëm vetës, e kujtojnë Allahun, i kërkojnë falje për gjunahet të tyre, e kush i fal gjunahet përveç Allahut dhe nuk ngulmojnë me vedije në gabimet që kanë bërë. Dhe si përfundim për hir të këtyre veprave ata shpërblehen nga Allahu i Madhërisht. Vepërmirët janë njerëz që bëjnë përpjekje për të grumbulluar në veten e tyre të, të gjitha shprehitë e mira dhe që punët përpiqen t'i bëjnë në formën më të mirë, sepse Allahu i cili më të mirën e bën në formën më të mirë, i do njerëzit që po ashtu i bëjnë punët e tyre në mënyrën më të mirë dhe u qaset atyre me dashurie më shirë. Prandaj edhe i dërguar i Allahot është lutur me fjalet, Zoti im, ma zbukuro moralin si që ma ke zbukuruar në atyre. Sepse njeriu i cili është kryuar në formën më të mirë, duhet që edhe përgjeqësit t'i kryuaj në formën më të mirë në mënyrë që gjithë një të shohë mirësi. Vërtet, ata që i përullen Allahut dhe bëjnë veprat mira, do të kenë shpërblimin të zoti i tyre, nuk do të friksohen e as do të piklohen. Kush është besimtar më i mirë se a i që i dorëzohet sinqerisht Allahut, duke qenë bë mirës dhe zbatu i fesë pastër të Ibrahimit, të cilin Allahu e ka marë për mikë të ngusht? Në këto hajete, theksohet rëndësia që do e besimit të kryhen me mirësi dhe njoftohet se ata që do të veprojnë në këtë mënyrë do të shpërblehen. Prandaj edhe i dërguari i Allahut paqja e qof mbi të ka dhënë si hariqin e faljes së mëkateve për besimtarin që kur merr abdest me kujdes e solemnitet e deri sa fal namaz. Në situata të ndryshme, i tërguari i Allahut pa që e qofë në, si në, qof në bitë, ka bërtë ditur se e njita gjë vlenë edhe për të gjitha i badetet e tjera si agjerimi, zekati, haxhi, kurbani e tjerë.